أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلنذري مثل ذري ما تدعوين وتم الله عز وجل صلوات السلام محمد عليه الصلاة والسلام. إمن الإجراءات الأرادس قيمة كفول بورد هستوري تبقى مرة ويامي ثمتين هستورين مبايت بقى مرة داشرة الله عز وجل دمي قدتي إبراهيم عليه السلام. Dhe jemi tek çështja, dhe thotë, kur Allahu Azza wa Jall e sprovoi Ibrahimin alayhis salam për ta flijuar birin e tij. Pas përfundimit të kësaj çështje kalojmë në dobi nga kjo histori madhështore, këtij pejgamberi madhështor. Allahu Azza wa Jall, pasi që Ismaili alayhis salam u rrit dhe filloi me pushtu zemrën e babait të tij, siç do babë që do vladën e vet, Allahu Azza wa Jall deshte për ta sprovoi Ibrahimin alayhis salam. Pra, për të parë, dhe thotë, nëse ai ishte që jep përparësit dashurisë a Allahut Azza wa Jall dhe kërkesit e ti, apo dashurisë, dhe thotë, ndaj, dhe thotë, krijesave, apo ndaj vetvetes. Edhe pse Allahu Azza wa Jall e din, dhe thotë, me dinë e ti absolutë para se mi sprovu krijesat, çfarë dashurie dhe çfarë bindje kanë, mirë po shurësia Allahut Azza wa Jall që t'ja u qesë këtë qeshen në pah. Allahu Azza wa Jall e urdhoi thot Ibrahimin e sam në ëndër me flu djalin e tij Ismailin, dhe normalisht që dallojnë ëndrat tona me ëndrat e pejgamberëve, nga se ëndrat e pejgamberëve janë inspirim dhe shpallën nga Allahu Azza wa Jalla. Ndërsa ëndrat tona kanë mundësi me qenë nga Allahu Azza wa Jalla, kanë mundësi me qenë nga përditshmëria, kanë mundësi edhe me qenë nga shejtani i mallkuar. Thot Ibn Hajiri rahimahullah se Ahnafi ibn Qais, Alqama ibn Qais ka thënë, e para gjë që u jepet profetëve janë ëndrat, me qëllim që zemrat e tyre të forcohen, pastaj u vjen shpallja në gjendje normale, pra kur janë zgjuar. Sidoqoftë, Ibrahim alayhis salam i tha djalit vet Ismailit, ja beti inni raitu, ja ibn thot o djali jam, inni raitu fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar se të gjithuni insha Allahu min e sabirin. O djali jem, kam parë ëndër se dhe thot duhet të flijoj, të thjerë kurban. Qëfar me ndonë të i rrëtë kësaj qështje? Atëre i tha Ismaili a.s. o baba jem, dhe pra atë qështë je urdhru, atë shkat ka urdhru Allahu Azza wa Jall, dhe ndash Allahu Azza wa Jall, unë jam do të jem prej dërëmtarve. Dhe të thot të dytë, e në shtronë, urdhët Allahu Azza wa Jall e pranun, dhe thot, kërkesën e Zotit Xhelalu Ala dhe e vendosën që veten e tyre ta bëjnë në shërbim, të thot ndaj Allahut Azza wa Jall. Edhe normalisht Ibrahim alayhis salam e vendosi Ismailin pranë në ballë në tokë, dhe pastaj Allahu Azza wa Jall tregon dhe thot çfarë ka ndodhur më tej, thot pasi që të dy ju bindën dhe ju nënshtruan urdhit Allahut Azza wa Jall, do thot dhe vendosi Ismailin për ballë në tokë në thirrëm, do thot ja Ibrahim qad saddaqtu ru'ya, thot ti e ki realizu, do thot ëndrën dhe e ki përmbush këtë kërkesë të Allahut Azza wa Jall, dhe Allahu Azza wa Jall do thot këtij mundi dhe kësaj sprove, do thot Zoti Xhelalu Ala ja bëri Ibrahimit alayhis salam pra që mos ta flijoj djalin e tij, por t'i jap në vend të tij pra një kurban të madh. Për të arsye inna kadhalika nazil muhsinin, Allahu thana kështu ish problem, do thot punën mirë dhe për mirët. Dhe normalisht kjo ka qenë sprova qartë, thot Allahu Azza wa Jall, dhe ne e zëvendësuam atë Ismailin, o fedejnehu, bidhi bihin adhim, e zëvendësuam Ismailin a.s. në vend se të flijohet ataj me një kurban të madhë, pra i e dërgum Ibrahimit a.s. Dhe normalisht kjo flijim dhe kjo thjerje kurbanit do të mbetë të radit, pra dhe i gjykimit, për mes të cilit njerëzit afrojnë të Allahu Azza wa Jall. Për të syje, i tha Allahu pejgamberit sa fesalli li rabbike wanhar, falu për Zotin tonë dhe therr kurban. Dhe për asgjë tjetër nuk duhet t'i dedikoj besimtarë adhurimet veç Zotit të Xhelalu Ala. Pastaj kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, thuaj namazi jam, jeta jam, vdekja jam, kurbani jam, jam thjesht për Allahun Azza wa Jall. Dhe Allahu subhanahu wa taala thot, dhe na e bëm që tjetë Ibrahim e sem kujtim i mirë për njerëzit tek breza që vinë pas tij. Selamun ala Ibrahim, paqja e Allahut Azza wa Jall qofshin mbi Ibrahimin alayhis salam. Dhe Allahu Azza wa Jall pas kësaj asaj që ndodhi, Zoti Xhelalu Ala
vazhdoi t'i plësonte dhe t'i jepte edhe më tej mirësi Ibrahimit alayhis salam, duke thotë mëshiru gruan e tij Sarën, thotë edhe pse ishte, thotë e shtyrë në mosh, edhe pse thotë nuk pritej që ta lënte vlatë të fëmijë, Allahu e begatoi edhe Sarën, sikurse agjire me një djalë dhe i cili do të quaj, pra Ishaq, dhe ky Ishaku më vonë, pra do të lënte një djalë, pra Jakubin alayhis salam. Allahu azza wa jalla kishte dërguar lutën tek populli i tij, por normalisht ata do thotë u ngritën kundër tij dhe Allah vendosi të ndëshkonte. Nga se luti ishte nxënës Ibrahimit alayhis salam dhe ndaj tij kishte shumë obligime. Engjëjt pra e dërguar që u dërguan për të shkatërruar popullin e Jutit kaluan fillimisht te kush, te Ibrahimit alayhis salam, por në formë njeriu. Dhe kur hinën tek Ibrahimit alayhis salam formë njeriu dhe përshëndetën me selam. Dhe Ibrahimit alayhis salam ia ktheu selamin dhe më njëherë pra i gustisi ata me mish me ushqim të majnë. Do të shosh për edukatës, mos me pyet nëse a keni më ngrën buk apo jo, por me ja servu më njëherë ushqimin dhe Allahu azza jall pra i dha furnizim të bollshëm Ibrahimit alayhis salam dhe i bëri bujar të madh. Dhe shtëpia e Ibrahimit alayhis salam ishte shtëpi pra ku priteshin dhe ku vinin dhe hynin dhe dilnin mysafir të shumë. Në atë moment Ibrahimit alayhis salam pa u hamen fare dhe pa i pyet mysafirt a dëshironi me ngrën ushqim, shkoi tek gruaja e tij dhe e solli një veç të majm të pjekur mbi një tepsi të madhe gjigante. Dhe atëherë do thotë i afroi tha Allahu azza wajel mysafirve dhe i tha e felat e kulun, pra a nuk po hani? Dhe normalisht kur Allahu po thotë kur pa se ata nuk po e zgjasin duar tek mishi, nuk i pëlqeu ky gest i mysafirëve dhe ndjeu frikë tha Allahu azza wajel. Ka se mendoi se ishin pra hajdut. Dhe normalisht një do thotë Ibrahim alayhis salam kur e pa që këta s'po i zgjasin duart me ngrën ushqim, viçi i pjekt i majm, o friksoj se mos kanë diçka këta me veqet keqa, po mos ndodh diçka, nga se dhe thotë miku kur hanë nga ushqimi i shtëpis, normalisht kjo e qetson edhe bën që të ndihet mirë, me komod, nëse kur hanë, kur nuk hanë, ose ushqimi s'është rregull, ose diçka nuk është rregull me mysafir. Për të arsye, ai tha, a nuk po hani? Atëherë dhe thotë Allahu azza wajel tha, engjëj i tha, mos u frikson, ne jemi të dërguar të Allahut azza wajel, meleke jemi dërguar tek populli i lutur që do thotë me shkatru. Dhe normalisht Sara ishte që filloi me i shurbi, do thot mysafirëve me ushqim. Meleket Allahut azza wajel e përgëzuan Sarën dhe i thanë që Allahu do të jap një fëmijë të ditur dhe të begatshëm. Dhe Sara kur e dëgjoi këtë fjalë të melekeve të Allahut azza wajel filloi të qesh një farformë me habi. Dhe ishte habitur dhe shtangu shka po ndodh. Tani farformë filloi me e bën në këtë formë durrve të saj, do thot me duart të saj e fytyrës së saj, edhe ishte habitur dhe shtangur dhe tha a hamira un. Thot edhe në këtë gjendje plak unë kam e lind, kështu Allahu përshkruajti i përshkruajti fjalët e saj dhe reagimin e saj në surën Hud ajeti 72. Edhe normalisht thot Sara para se të më vinte ky lajm për gëzues, unë isha të thot sterile nuk lindja, ndërkohë që edhe burri im ishte më plak. Me të vërtet kjo është diçka e jashtëzakonshme. Ata janë gjithë thënë mos vall po shëditesh me udhën e Allahut. Mëshira dhe bekimi i Allahut që mbi ju o familja e të dërguarit të Allahut Ibrahimit alayhis salam, me të vërtetë Allahu është i falendur dhe i lavdëruar xhelalu ala. Sura Hud ajeti 72-73. Dhe engjujt e përgëzuan Sarën dhe Ibrahimin me djalin e arshëm, do thotë këtë rast djali me Sarën një muhaxhirën, i cili do të quaj Ishaq, dhe do të i cili do të jetonte dhe do të lënte familje të tjera, dhe do thotë fëmiu që do thotë do ta lënte Ishaku do të quaj Jakub. Dhe Ibrahim alayhis salam dhe Sara për kundër pleqëtisë që kishin, engjujt i thanë që Allahu azza do t'u bëjë nasib dhe të mundur që ta shohin nipin e tyre i Jakubin alayhis salam që do të lindë nga Ishaku djali i tyre. Ibrahim alayhis salam thotë si gjithë pejgamberët me edukatë që kishin ndaj Zotit tyre, filloi me falëndruar Allahun azza wa xal për miqësitë e plota, duke thënë qoftë i lavdëruar Allahu azza wa xal i cili në pleqëri pra më dhuroi Ismailin dhe Ishakun. Vërtet alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibri Ismaila wa Ishaq inni rabbi la sami'u ad-du'a. Ta bashkon Allahu subhanahu wa ta'ala ayat 39 thot qoftë i lavdëruar Allahu i cili në pleqëri më dhuroi Ismailin dhe Ishaqun, vërtet Zoti jam i dëgjon lutjet xhelle wa ala. Përsa për dobit thot nga kjo kanë këtë rregim dhe rrafim më ngushtor, do të vazhdojmë me në lidhjen e ardhshme inshallah. Zoti e di më së miri. Alhamdulillahi rabbil alamin.